Rama shuplak opozitës me mesazhin e ish-deputete së PD-s reagon me njëherë Raimonda Bulku dhe befason me ato që thotë. Ruaj traditën, mos shkul të vjetrën. Aktoria e njohur shqiptare Raimonda Bulku, njëherë ish-deputete e Partisë Demokratike, ka reaguar me njëherë pas mesazhit të saj që publikoi kryeministri Rama ku fliste për teatrin e ri. Bulku me një postim në Facebook shprehet se i qëndron ides për ndërtimin e një teatri të ri, por është kundër në mënyrë kategorike për shembjen e teatrit kombëtar. Unë jam për një teatr të ri dhe i qëndroj deklaratave të mia, por jo në dhunim të ligjeve, kolegëve, miqve dhe shokëve të mi. Respekto traditën, ruaje historinë, ndërto teatr të ri. Jo duke shkullur të vjetrin. Jam larg dhe më vjen keq që mungoj të jem mes kolegësh në teatr. Në krahët e mi mbaj besën time që më mbrekullon dhe dëshiroj që të bëhet aktore teatri, shkruan aktoria Bulku.